Ministri i Shëndetësisë në Kosovë Armen Zejmaj tha se kanë nënshkruar të hënën aplikimin zyrtar për sigurimin e vaksinës kundër COVID-19 nëpërmjet Aleancës Botërore të Vaksinimit. Nga kjo, sipas Ministrisë së Shëndetësisë Kosova pritet të përfitojë rreth 360.000 vaksina falas, ndërsa pjesën tjetër synon tablej. Sipas ministrisë, me këtë sasi pritet të vaksinohen së pari grupet e popullatës që janë më të rrezikuara nga COVID-19, siç janë punonjësit shëndetësorë, të moshuarit dhe personat me sëmundje kronike. Por kur mund të filloj procesi vaksinimit në Kosovë? Zyrtarja për emergjenca në Organizatën Botërore të Shëndetësisë Isma Humolli në një bisedë për Zërin Amerikës thotë se ky proces nuk mund të filloj para stinës së pranverës. Ne po shpresojmë si OBSH që të jetë gjysma e marsit, eventualisht fillimi i prillit. Gjasat për me fillu ma heret nuk ka, tu pas parasysh që sasina e vogël të vaksinave që janë në prodhim dhe kërkesave shumë të mëdhaja të cilat janë në mbar botën. Zyrtarët e organizatës botërore të shëndetësisë thonë se Kosova përballet me mungesë të kushteve teknike dhe profesionale për vaksinën e re kundër COVID dhe se janë duke mbështetur autoritetet në përgatitjen e terrenit për fillimin e vaksinimit të popullatës. Ne si organizatë botërore e shëndetësisë kemi anën teknike, në fakt do të bëjmë trajnimin e stafit mbi dhënien e vaksinës, mbi kthyerjen e efekteve të padëshirueshme pas vaksinale, identifikimin e tyre, regjistrimin e vaksinave e kështu me radhë. Qytetarët anketuar nga Zëri i Amerikës thonë se janë të gatshëm të marrin vaksinin pasi që kjo të rekomandohet nga institucionet e vendit. Po, më njerë. Jo vitin e hershu, po nesën me bu me marrë shansa, me marrë e kësha marrë, pa kur fa problemi e që. Shumë ma mirë është me marrë ato, se ekspertet më të mëjtë botës e kanë bështë, është, pa mundën është me qenë dishka keqë. Suksesi madhë është që del vakcina që është e shërushme, bënë me marrë. Ta është e djejë sa ka efektin i vetë. Gjësësë i ka nevoj njëri me marrë këto ekspertët ditë. Me siguri ka efekte pozitive, kur dej 90% ka efekte pozitive. Për ata dhe njerëzit kompetent të asaj lamije, kur thëjnë me marrë, do të me marrë, pa tjetër. Të hënën, Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike konfirmoi 519 raste të reja të prekurve nga koronavirusi dhe 14 viktima në 24 orët e fundit. Zyrtarët e organizatës botërore të shëndetësisë thonë se 3 muajt e ardhshëm pritet të jenë të vështirë. Jemi hyrë në muajt e rrezikshëm ku numri i rasteve është jashtëzakonisht i lartë, por njëkohësisht edhe numri i rasteve të vdekjes. Brehet disa një rënje e lehtë e lakurës sa i përket të rasteve të reja, por fatkeqësisht numri i vdekjes është shumë i lartë dhe vetet i lartë, pavarësisht pse a ka ndonjë smundje kronike apo jo dhe pavarësisht prej moshës. Që nga shfaqja e pandemisë në Kosovë janë shënuar më shumë se 43.000 të prekur, nga të cilët 1.120 kanë humbur jetën, ndërsa mbi 29.000 janë shpallur të shëruar. Për Zërin e Amerikës, Leonat Shehu, Prishtinë.